Live from Tirana. Live from Tirana. Iris, të pyes pak, a të ngjallin nostalgjik këto këngët tip R&B të viteve 2000 diçka e tillë? Shumë të bukura. Se kam përshtypjen që çdo person që i dëgjon këto, të paktën që është gjeneratës tonë, se pak më i madh mosh, mendoj që ndihet kështu. Ngjall nostalgji. Si çuditshëm deri diku. Jam me Iris Bylykbashi. Do thoni ju kush është Iris Bylykbashi? Nëse keni një profil në Instagram, sigurisht emri i saj patjetër që duket që na ty për ju, sepse Iris i ka vlogun e saj në Instagram ku arredon interiorin e shtëpisë, ku jep pseudo dhe këshilla praktike. Merret me të brendshme në shtëpis, pra me arredimin, me vetë, po themi, promovimin në thonjza të arredimit, edhe të objekteve të ndryshme shtëpiake, metodave të ndryshme, mirëmbajtjeve të tjera e tjera. Pra është realisht aktive shumë në këtë aspekt, po pse kjo zgjedhje me të gjitha? Në radhë parë të falenderoj shumë për ftesën. Lutem. Zgjedhja e profilit Instagramit, asa kohë kur unë hapa para 4 viteve faqen, në fakt doja të isha pak ndryshe nga fusha tjetër e blogerëve që ne ishim mësuar të shihnim rëndom në Instagram, mbi veshje, modën apo etj. Dhe fusha që unë zgjodha ishte pikërisht arredimi dhe home designi, pasi e kam shumë pasion këtë fushë, edhe pse nuk kam studiuar apo nuk jam me këtë profil absolutisht. E kisha ndërmend ta bëja diçka të tillë në momentin që unë do kisha shtëpinë time dhe sapo hyra në shtëpinë e re, mendova të hapja dhe faqen. Ah, bukur fort. Edhe në fakt është një aspekt, po themi, i Instagramit i kësaj bote që nuk e bën shumë shqiptar. Jo. Përgjithsisht ne jemi të orientuar nga fashioni, madhomonia dhe nga lifestyle-i. Dhe harrojmë që ka dhe gjëra të tilla esenciale që na duhen. Me Irisin do të flasim për këshilla praktike se si mund të arredojmë të brendshme në shtëpi, kam qef unë brendin e shtëpisë të quaj, dhe do të kuptojmë në bazë pse jo të këshillave të saj, nëse kemi intuit për këtë gjë, nëse na jepet dorësh për këtë gjë apo jo. Së pari një herë, minimalist si stil apo shumë i egzageruar? Po, personalisht, të më thoje tani si do të arredoja shtëpinë, do kisha zgjedhur padyshim stilin minimalist, sepse është dhe stili që është më shumë në trend kohët e fundit, por 4 vite më parë unë shkova me stilin kontemporan, modern, domethënë, dhe duke qenë se edhe nuk është se dija shumë, prandaj sot kam fituar edhe shumë njohuri të tjera fal faqes. U mbështeta me, domethënë, me profesionalizmin e një arkitekti sigurisht, por dhe të gjitha shijet ishin të mia dhe të fejuarit tim. Dhe shkuam me stilin modern pa parë shumë, sepse fillimisht këtë do i sugjeroja dhe të gjithë atyre që na ndjekin, që të gjejnë stilin e tyre. Fillimisht edhe unë bëhesha shumë konfuze në momentin që shija shumë foto të ndryshme në Instagram, Pinterest e tjerë, se aty bazohemi të gjithë për të vendosur. Do t'i thoja që të mendonin mirë dhe të zgjidhnin stilin e tyre, kujt stili i përkasin, pastaj të gjejnë veten dhe ta zbatojnë atë në arredimin e shtëpisë së tyre. Qartë, po në fakt është shumë e vështirë nëse shkon për këto showroom-et ku ka, po themi, mobilje apo dhe vetë dekore të ndryshme shtëpiake. Ti krijon një farë konfuzioni brenda vetes, sepse ke materiale shumë pafund. Të pëlqejnë shumë gjëra dhe ti s'di çfarë të zgjedhësh. Këshilla e parë është si duhet të zgjedhim diçka dhe çfarë duhet të zgjedhim? Do të sugjeroja mbi të gjitha dhe di çfarë do këshilloja, të dalim para dollapit të rrobeve dhe aty të shohim se çfarë rrobesh ne kemi zgjedhur të veshim çdo ditë. A kemi zgjedhur rrobe që janë fit to size apo të jenë loose? Aty kuptohet pak a shumë edhe personaliteti që ne kemi dhe zgjedhja që ne do bëjmë. A janë veshje me ngjyra, me patterns apo janë veshje të thjeshta, monokromatike, pra me ngjyra neutrale. Gjithashtu edhe kjo ka të bëj shumë pra në që të na ndihmojë në zgjedhjen e stilit ton, por duhet i pyesim vetes edhe se çfarë tipi ne jemi. A jemi tip tradicional, formal, apo jemi tip playful, me humor, apo ku diun. Pra në një farë mënyrë edhe vet, po themi, karakteri ynë është një farë drejtuesi. Shpaloset në i asaj çka ne duam të përdorim për dekorimin apo për arredimin. I gjithë karakteri ynë shpaloset në arredimin e shtëpisë, mendoj. Qartë. Pajtohem me këtë, sepse mu për shembull më pëlqejnë shumë gjërat groteske, gotike, këto shtëpitë çuditshme e kam pas gjithmonë qef.
nuk e di këto të filmave të Disney dhe tjerë tjerë. E di që shpia ime do ishte shumë ekstra. Po, do ishte ekstra, mendoj edhe nga ngjyrat, nga dizajnet që do kishe përdorur, do kishe përdorur edhe forma kështu abstrakte të çuditshme. Të çuditshme është e vërtetë. Kam shumë parasysh stilin tënd dhe guston. Let Irisi, ndërsa unë imagjinoj shpinën time. Vjen tani Human nga Rag & Bone Man, rikthehemi sërish pas pak për të kuptuar se çfarë na dikton këtë syrin artistik apo këtë syrin praktik për arredimin e shtëpisë. Për ju që sapo jeni stacionuar në radio, jeni me mua Eliosin Danko Dj dhe sigurisht me Iris Bylykbashin, të ftuarën time, e cila do të na japë disa këshilla praktike se si të menaxhojmë, arredojmë, sistemojmë hapësirat brenda shtëpisë. Dhe në këtë rast do flasim pak për hapësirat realisht të shtëpisë, sepse jo të gjithë mund të kemi një shtëpi shumë të madhe. Pa. Dikush mund të ketë një shtëpi 1x1, varet si është takati personal pa. I gjithë secilit. Cila është diferenca e para njëherë nga të arreduarit një shtëpi të vogël dhe një shtëpi të madhe, përpos dëshirës që mbushim dhe mbushim. Atëherë, këshilla e parë që do t'i japja, domethënë kjo dihet edhe nga arkitektët apo interior designerët, është që një shtëpi të vogël sigurisht ne të mundohemi për ta arreduar me ngjyra apo tonalitete të hapura, pra të shkojmë tek pjesa e tonaliteteve të së bardhës, ndërsa tek shtëpitë më dha që duam t'i arredojmë apo t'i mbushim, të shkojmë në tonalitetet e errta, pasi kjo ne na mundëson që një shtëpi të vogël t'i japim atë dukje në një hapësirë më të madhe, dhe anasjellta sa të madhen ta bëjmë të duket pak më vogël. Po. Janë këto erozionet optike, ma do mendja që janë të këshillueshme. Po, sigurisht, kjo ka të bëjë shumë me hapësirat. Ndërkohë sa i përket po themi arredimit të brendshëm të një kuzhine, të një shtëpie të vogël dhe një kuzhine të një shtëpie të madhe për shembull. Çfarë do të vendosje ti po ti kishe të dyja përballë tani? Atëherë sigurisht që do të shkoja me mobilimin dhe arredimin në çdo cep apo në çdo hapësirë të shtëpisë dhe mendoj se për hapësirat e vogla ka më shumë nevojë mendimi i një profesionisti të fushës, një arkitekti, pasi ai të ndihmon shumë se si ti organizosh këto hapësira. Edhe në rastin e hapësirave të mëdha, sigurisht arkitekti të ndihmon se si ne ti ndajmë këto hapësira, ndërsa në rastin e hapësirave të vogla si ti menaxhojmë ato. E mira është që ne të përdorim gjithmonë mobilje deri në tavan, personalisht edhe pse kam hapësirën e madhe, kam vendosur t'i kem të tilla, dhe prap nuk kam vend për gjërat ku tifus. Por që kjo është ideja, domethënë ne të mundohemi të shfrytëzojmë çdo lloj hapësire që kemi në shtëpi dhe për këtë na vjen në ndihmë një profesionist sigurisht. Dhe përgjithsisht kemi në rast konkret mobilje të larta, edhe që në një farë mënyrë shërbejnë dhe për të mbushur apo për të mbushur. Po sigurisht për shembull për dekoret që unë i mbaj posaçërisht për festat e Halloweenit apo të vitit të ri, i vendos në pjesën e lartë me që as nuk i prek më, vendosen një herë në vit edhe preken merren një herë në vit, kështu që nuk të prish shumë punë. Një këshill për realisht rasti konkret me që se ndorën në shteg për sistemimin e ku diun dollapeve apo të mobiljeve të kësaj natyre. Pa. Pra, ti vet si Iris çfarë vendos në katin e parë apo si sistemon gjërat? Si sistemoj. Ndoshta më shumë kjo edhe për një student apo studente që sapo mund të jetë shpërngulur dhe nuk kurse ka shumë iden këtyre punëve. Gjëja e parë që unë bëj, domethënë, është të marr këto kontinitorët që blien të gatshme dhe aty vendos të gjitha veshjet e sezonit të kaluar dhe i vendos diku në një depo apo çfarë mund të kenë të gjithë në shtëpi ose në rastin më minimal që kemi thjesht një dollap. Lart vendosim pjesën e rrobave që ne nuk i përdorim gjatë stinës dhe kështu edhe në stinën tjetër. Gjëja që do të sugjeroja më shumë është që ne të bëjmë sa më shumë decluttering në mënyrë që të kemi sa më pak gjëra për ata që se kuptojnë termin. Decluttering, sa do të pyesje. Për ata që se kuptojnë termin, do të thotë të heqim qafe, thën shkurt, domethënë gjërat që ne nuk na hyn më në punë. Nëse nuk i kemi fat. Ato na duan. Burrin dhe gruan nuk po i hedhin. Një kemi. Ndërsa gjërat që ne e shohim që nuk i veshim në një sezon, nuk i kemi veshur as sezonin tjetër, hiqini, falini, dhurojini apo thjesht largojini nga garderoba juaj sepse thjesht ju zën vend. Cili është gabimi primar që shumë prej nesh bëjmë nëpër shtëpitë tona? Përpos faktit që mbledhim. Po, kjo është gjëja kryesore mendoj unë sepse pastaj ankohemi që s'kemi çfarë të veshim, kur kryesoria kjo është që ne nga që kemi shumë dhe nuk dim ti seleksionojmë ato gjëra, mendojmë që s'kemi
asgjë, domethënë, ndërkohë që është krejt e kundërta. Prandaj duhet të jemi sa më seleksionues në gjërat që mbajmë, jo vetëm në garderobë apo në dollap, por sigurisht edhe në pjesën e kuzhinës, në aparatura të ndryshme që ne kemi, të mundohemi të vendosim të gjitha në raftet e tyre dhe mos kemi sa më shumë gjëra mbi banak, sepse realisht është shumë e lodhshme edhe për syrin, mendoj. Cili është, po themi, momenti që ti thua, ah, kush pastron tani shtëpinë? Një moment kur kthehemi lodhur nga puna dhe nëse bashkëshorti kanë ndenjur në shtëpi gjithë ditën. Qartë. Cili është, po themi, cepi më realisht tani më i vështirë apo më i lodhshëm? Jo vetëm për duar e duar, por edhe për të pastruar e për tu. Po, për mua më lodhshme gjithmonë është tualeti, sepse ata që më ndjekin në faqe e dinë, tualeti im është goxha i madh, ka shumë hapësirë edhe është si të lajtë të pastroj një dhomë. Dhe realisht ai xhami i dushit është shumë stresues për të gjitha negocat, sepse pjesa e kalkares është shumë e bezdisshme. Unë në faqe ndaj dhe sugjerime dhe këshilla praktike mbi pastrimin apo mbi mirëmbajtjen e shtëpisë dhe për këtë testin të gjitha gocat. Unë prandaj dhe e kam hapur faqen në fillim duke qenë një vajzë e re dhe pa shumë informacion në këtë fushë, vendosa që të hap një faqe ku të gjitha të gjejnë veten, vajzat të reja që jetojnë vetëm në shtëpi nuk kanë një ndihmë dhe nuk duan ndoshta të kenë ndihmë, duan t'i bëjnë vet, kështu që ndihmojmë njëra tjetrën me këshilla, ide, sugjerime, tips and tricks, si më pëlqen mua të quaj. Në fakt aty në median, se media po e quaj tani, të Irisit do të gjeni një botë vërtet këshillash, edhe pse jo, edhe reklamimesh, kur them reklamimesh e kam në sensin publikimesh të postimeve të tua, po, kjo është një gjë shumë e mirë, sepse i vjen në ndihmë shumë ndjekësve të mi, shumë vajzave, se mua nuk më pëlqen t'i quaj ndjekës. Është vërtet një komunitet që un jam shumë e lumtur që e kam tani sot e kësaj dite, pas 4 viteve realisht është një punë shumë e madhe mbrapa, por që çdo ditë kam punuar me shumë pasion dhe kam postuar shumë gjërat që të gjitha vajzave që më ndjek, them vajzave, i drejtohen vajzave sepse 90% të ndjekve audienca është e tillë, është vetëm vajza. Pyetja e fundit, duke qenë se jemi në këtë sezonin tani, fillim vjeshte, diçka e kësaj natyre, cilat do të ishin disa nga ngjyrat, pse jo, që do doje të dominoni në shtëpitë e gjithë secilit? Dihet që ngjyrat e vjeshtës janë ato ngjyrat e tokës, tonalitetet e kafes, ngjyrat neutrale, por ti kur thua vjeshtë, unë direkt shkoj tek e kuqja e krishtlindjeve. Okay. Sepse nëse ka kaluar vera, ne fillojmë atë countdownin e krishtlindjeve, që janë festa më e bukur e vitit, dhe realisht fillojmë të mendojmë, sidomos ne që kemi një faqe të tillë, kemi dhe pak presion mbi supë, se çfarë do të dekoroj unë apo si do ta bëj pemën këtë vit, dhe vajzat gjithmonë më pyesin dhe janë gjithmonë aty për të pritur me padurim, do me thënë, bi dekorin e fund vitit. Edhe sigurisht e di që dojtë një gjë amazing, ku di unë, e çuditshme, e bukur për të parë. Iris, falenderit shumë. Të falenderit shumë, Elios. Edhe nëse doni të keni më kontakt me Irisin për post kësaj seanse private me këshilla praktike, mund të kaloni në Instagramin e saj. Live from Tirana.